Faleminderit, faleminderit shumë. Nuk ndodh veç në Zvicër. Që shtash unë e pi këto. E më shepi njerë ma se e pi. Po valla, që shtu tomel me pip. Pejka penis. Bambi. I ka do vjetë, po, i ka do vjetë. Mu merë mali për krimin e një rolitrin film, që nuk vjen edhe atë shpesh. Po gjësësi kam qeftë punoj edhe në teatër, gjithsesi jam i angazhuar edhe në serial, kështu që gjitha këto i marë seriosisht si punë të veçanta, por që i kyqem në njërë të veçantë varësisht e çfarë roli është, kështu. Mirë, ka në diçka të re sa i përket pra pjesës e filmit, me që the merë malli me qenë edhe pjesë një filmi? Po, jo, nuk ka. Nuk, e kemi një filmi cili ende nuk ka dalë, e kemi gjiru para një kohë. A thash, be, a thash, faleminderit, faleminderit shumë. Nuk ndodh veç në Zvicër. Që shtash, unë e pi këto, e më shepi njerë, ma të e pi. Që, a përshë, për çka e kom fjallë, hini në televizion, hini, kush e ka qua ato? Nuk do vesh në Zvicër, gjithë konë. E, brez di që ajo kuftë. Ja, pje, pje, pak të natën me mbo borë, aha, me mbo borë ku për lëpa, që është kom pi më të. Prit, sa ko ko që nuk e pi tomel prap? Vala, që shtu tomel me pip. Pejka penis. Bambi. I ka do vjetë, po, i ka do vjetë. Bambi, të kujtëm shumë shpesh. Bambi edhe me qokoladë dhe i nëzitë. Ka lezeta. Tash me siguri edhe fëmijët, ndështë nga njëherë, kur bëheni bashkë edhe me fëmijët, kërkojnë edhe ata tomel, dhe prapë se prapë pinë edhe babi edhe fëmijët. Edhe ata kanë njës tash me vrejtë, edhe në pranit të në më kanë dodhë me marë të qumë shti, i thëdhin babë që kjo për ty është. Sa shpesh të rasin na im shacin rrugë? Po, mjaftë shpesh, ma shpesh se dënatë. Që kanë dodhë, e këthen kukën, tjeshtë ju reagën, një përgjigjesh? Po, gjëse si, po, më varet se njerës tash kanë atë mënyrën e përshëndjesit gjësë qysh, po më varësi se qysh qasët dikushun edhe e këthej, pse jo, se nuk është diçka që këtu të na është normal, po më duke nuk e kemi sikur jashtë që ngojnë 100 vjeta të rëthojnë, është ta e silon me marë frimë. O ma normal, mundëm i edhe mundal me full me njerës, së është nëjë problem. Sa jo afert jemi publiku në këtë rast edhe në këto tjerat, kur dhe gjatë atë rastin? Po menon kështu, kur t'i shonë rruga? Po, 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 jo, po, normal. Mundohem me qenë i sjellë shumë si njerës të zakonë shumë kështu, së përdi që shme. Donat, cili ka qenë komenti më interesant që e kemë orë dheri më tashë? Se e kini karierë gjatë, është ndërsa pak fështirë me kujtu, po të pak në diçka që të kanë betë në mendje. Po e kam një koment interesant, për një shfaqe bretkosa që e kemi e lujme dhe tash, nesër e kemi në teatrin AB, teatrin Kamartal në AB. Është një shfaqe jashtëzakonisht e mirë, e lujme që 5 vjetë, ka një tematik për luftën edhe për traumat e pas luftës, ka qenë një komandant në shfaqje me ushtarët e ti, edhe gjitha ta pas shfaqjes në thanë shumë mirë, veç ajë së folke. Edhe më tha, Donat, ta shfaqje, thasha shumë e keqe. Tha, nuk bënë. Tha, shumë mirë, për shfaqja është e keqe. I kish lonë qatë shumë e kish prekë shfaqja, do me thonë, sa që ma tha që të komentë, është shumë e keqe. Në kuptimin që i shprik shumë për i shfaqës edhe e kish e pa një realitet t'hidhur që është në shfaqë aty me një karakter, kështu që kjo ka qenë komenti ma interesant që për mu ka qenë, dhe me thonë, me atë fjallë mu ka dukë që më ka thonë ma shumë se shfaqë e mirë.